Ministri i Brendshëm Sander Leshaj nga Shkodra pranoi se ky qytet ka marrë një goditje të fortë nga krimi, por sipas tij, strukturat e shtetit do të jenë të angazhuara për të ofruar sigurinë maksimale për qytetarët. Pritshmëria dhe nevoja e qytetarëve të Shkodrës për më shumë siguri është e lartë. Për të garantuar sigurinë e nevojshme për qytetarët, niveli i sigurisë në qarkun e Shkodrës është sfiduar disa herë gjatë periudhës, pra gjatë viteve të shkuara. Kemi patur goditje të forta dhe të rënda në drejtim të sigurisë publike, të cilat janë produkt i një krimi të organizuar dhe të pjekur ndër vite, i cili ka arritur të lëshojë rënjë për fat keq në qarkun e Shkodrës, por veçanërisht në qytetin e Shkodrës, paradoksalisht në qytetin e Shkodrës, me gjithë sukseset e mëdha që janë arritur, dhe goditjet e mëdha që janë dhënë krimit, ende mbetet një sfidë e madhe. Thirrje të gjithë qytetarëve të Shkodrës që të bëhen palë, të bëhen pjesë me policinë e tyre përballë krimit. Kryetaria e Bashkisë Shkodër Vultan Ademi gjatë këtij takimi shprehu shqetësimin e saj për situatën kriminale në Shkodër dhe tha se qytetarët pas vrasjeve të ndodhura në seri ndjehen të friksuar. Fakti që kemi disa vrasje, nëntë vrasje, dy të zhdukur e me rallë, asnjë nuk është zbuluar deri më tani, nuk janë bërë veprime për me parandalu dhe ky shqetësimi jon ndoshta më i madh, prandaj kam pasur atë reagimin asaj dite, ne duhet bënim diçka që të parandalojmë. Detyra jon është që mos i lëm të hajnë kokat e tyre, përkundrazi. Duhet me bat mundur që të ndalojmë dhe të parandalojmë me sa fuqit kemi, me investime, me mekanizme, me infrastrukturë. Policia duhet të gjejë mënyrën, forcat e specializuara duhet të gjejnë mënyrën dhe të bëjmë atë të mundur. Kjo larja hesapeve, ashtu si kurse në faktu deklarua dhe nga ana juaj, nuk mund tjetë në rënjë të lirë në Shkodër, për kundrazi ne duhet bëjmë diçka. Dhe jo rastisht, na kena një ritëm të lartë e migracionit, të pa imagjinueshëm. Sigurisht, ne kemi një ritëm shumë të lartë të mbylljes së bizneseve në Shkodër. Kemi rënje të turizmit në Shkodër, frika është shumë e madhe. Tani, të gjithë ne mund të themi që janë bandat kriminale, janë larje hesapesh e me rrallë. Shteti ka në dorë dhe duhet të marrë përgjegjësinë që ta parandaloj. Kjo do të thotë që krimi merr edhe më shumë zemër, influencon në çdo instancë. Jo për rastisht korrupsioni ka nivele në rritje në të gjitha institucionet. Edhe më përpara kryetaria e Bashkisë Shkodër Vultan Ademi ka kërkuar më shumë përgjegjësi nga strukturat shtetërore për të ndalur gjërat kriminale në këtë qytet.